komunat me shumicë serbe në Kosovë, flet edhe për financat edhe për rregullimin e tyre. Pra ka një nend veçantë ditë cili kujdeset se si do të financohet asociacioni nga ku financohen pastaj serbët që jetojnë në Kosovë. Por kjo është një tension tjetër i radhës që e bën kryeministri i Kosovës sepse është kryeministri i tensione. Ne e quajmë kryeministër tensione. Sepse sa që i ofrohet ndonjë koncesion, ky ka nevojë për një tension për me arsyetu krejt këto koncesione. Pra ky është një, nëse ju kujtohet, nuk e di nëse e keni përcjell çështjen e targave të veturave në Kosovë, ka qenë praktikisht rasti i njëjtë. Ka pas shumë tension, kryeministri ka thënë se nuk e pranon në asnjë kusht, ka pas reagime ndërkombëtare të shumta, edhe në fund ka pranuar me shtyja votin për targa. Ndërkohë tash, nuk e di nëse e keni po, por dje ka do një reagim i Bankës Qendrore të Kosovës që ka pranuar që ky plan do të shtyhet për 3 muaj. Pra, kryeministri i Kosovës reziston deri në një pikë ku i kërcënohet pushteti i tij, pra ku ka reagime të shumta dhe në fund shumpe, sepse më shumë se sa se cilin dëm që mundet me asil Kosovës e dëm pushtetin e tij. E qartë, pra, si pas jush, do më dhonë, koncesion për çdo tension, po dhonë. Po, ne, në fakt, ja kemi lanë një slogan që është tension për asociacion. Po, a, do më dhonë, a, kjo ishte pyetja, në fakt, në thelbë. Do më dhonë, qëfar do të, cili do ishte koncesioni i Kurtit në këtë rast? Ajo që e dim tashmë është që qysh në muajin shkurt të vitit kaluar, kryeministri i Kosovës e ka pranuar marrëveshjen me bashkë me presidentin e